Bashkëpunim teknik, u a thash edhe pak më përpara, është bashkëpunim teknik që ka të bëjë përsa i përket procesit administrativ të gjithë procesit zgjedhor. Ky është një proces i cili nuk është me Berishën, është me grupin e rithemelimit, unë me zotin Berisha nuk jam takuar, pse të them që jam takuar, kam komunikuar dhe jam takuar me zotin Flamur Noka, po që në parlament, ku kemi që në parlament, nuk është. Jam takuar me zotin Flamur Noka, jam takuar me Belind Kolliçin, kam folur në telefon me Klevis Balliun për Lushnjën. Nuk duhet ishit në krah të ti dje kur u shpall koalicioni? Kështu është komentuar, ka munguar kryemadhi në shpalljen e tij. Nuk është kjo, mendoj, sepse para një herë është sfide e Partisë Demokratike. Ne jemi të rreshtuar në opozitë. Ne nuk jemi të rreshtuar në kratë Edi Ramës. As nuk bëjmë gjasme sikur jemi kundër Edi Ramës, dhe ndërkohë në shkuajmë konxhension në para tendera, leje ndërtimi nga Edi Rama. Pra, jemi në ballore me të, jemi në pozicion të drejtpërdrejtë me të, kështu që automatikisht ne do suportojmë politikisht dhe organizativisht çdo kandidat që është kundër Edi Ramës, po themi dhe rilindjes Edi Ramës. Sigurisht kemi edhe rilindje blu. E keni me Ramën. Kështu që rilindje mavi, rilindje blu aty janë bashkë, kështu që nuk na bën asnjë lloj përshtypje kjo gjë.